Erozioni detar nuk po kursen as kepin e Rodonit në skajin më verior të vijës bregdetare të Durrësit, teksa prej vitesh sipërfaqe të mëdha tokë kanë përfunduar në ujërat e Adriatikut. Ndërkohë erozioni po rrezikon seriozisht dhe kalanë e Skëndërbeut, e cila gjendet në pjesën më veriore të kepit të Rodonit. Numri i vizitorëve në këtë vend është i pakë, ndërsa jo më e madhe ka qenë vëmendja instancave përkatëse për të ndaluar shkatrimin. Për të ndaluar këtë fenomen nevojitet ndërhyrja emergjente për ndërtimin e mureve mbrojtëse, por kjo kërkon fonde dhe specialistë, ndaj organet kompetente kanë zgjedhur të heshtin. Pamjet e fokusuara nga kamera jonë nuk ka nevojë për shumë koment. Nëse masat nuk merren së shpejti, koha do të bëj punën e saj dhe kepi Rodoni do të mbetet thjesht një shprehje gjeografike.